Un voyage de l'appartement. 4. Vajdojmë të një për të gjetur A. Qëfar dim që 2A plus 3-shin është barabart me 15 minut 2A, sepse këto dy prim janë të barabarta me njëra tjetër. Kaloj numrat nga njëra A dhe shkronjat nga njëra A. Atëherë 2A plus 2A është barabart me 15 minus 3. 4A bërës me 12, aja bërëpart me 12 përmbi 4, aja bërës me 3. Neve po të dua mund të gjemë edhe gjatësit e brinjëve të së cilës figur, tani që kemi B dhe A. B është i gjetur, këtu 3 për minus 1 shi do në dali 11, pra bënë kemi 4, 3 her 4, 12, minus 1, 11, pra 11, 11. Ndërsa 2a plus 3 dhe 15 minus 2a mbetet për të provuar. Atëherë 2 her, sa e gjetë pan, 3. 2 her 3, 6 plus 3, 9. Pra njëra brinjë është 9. Të provojmë të dytë. 15 minus 2 her 3, 6, 15 minus 6 është përsëri barabart me 9. Si që shikoni, figura nuk është e ndërtuar saktë, sepse duhej tani që brinjët më të gjata të ishin këto të dyja dhe këto të dyja, po këto janë thjesht probleme që hasen kur figurat të ndërtohen për të ngatarruar në zonës, pra për të ndërtuar një ushtrim të kur ne tani të ndërtojmë drejt këndëshin e ri me brinjët 9, 11, sigurisht që a i do këtë forma, pra 9-ta kështu dhe 11-ta përse gjatë. Ju faleminderit që më ndiqni dhe pëlqeni videot e mia. Për më shumë ushtrimet e tila apo video në lidhje me matematikat dhe matematikat,